Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u ne farandrayim, atë e madrayim, pe ti ndihim dhe falje kërkajim. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, ja dërgjim. Ndalu në këtë sofër të syfyrit dhe mendo. Mos vallë ky Ramazan, mundet me qenë Ramazan i fundit të yti. Atë ka shku mendja gjatë ti Ramazan me mendu këtë gjë. Po, ndështë i habitur më angazhimet e ditës, i lodhur më angazhimet e natës, ditët përshkojnë shpejt, nuk ka shku mendja me mendu këtë gjë, por gjithë jemi me frym, si që thëtë populli. Askush për neve nuk e di kur i vjen vdekja. Dhe ka mundësi që na mos me arritim për fundu këtë Ramazan. E mos flasim, e arrim Ramazanin tjetër. Për këtë shkak, i nderuar i vëlla, a mendove si e kalove 10-ën e parë dhe dytin? A e mendove se e ndryshove tempon pas 15 ditve edhe në 10-ën e fundit? A thuval, intensifikove adhurime tuja? A e përfundove hatmen? Dhikrin e mëngjesit dhe mbrëmjes a e vazhdove? Duan, në kohën e iftarit, gjatë agjërimit, kohën e syfyrit a e bane? Taravit e ke falë vazhdimisht në regull. Sabahin me gjemata e ke falë këtë muj. Mendoj këto gjëra dhe mendoj ditën e vdekjes se ajo ka me të ardhë. Po me të ardhë i agjërueshëm dhe me vepra të mira është gëzim për ty, është myshle për ty. Me të ardhë pa adhurime, me të ardhë pa hazërlëk është problem për ty. Andaj Allahu në Kur'an i thotë secilit njeri, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Merrni me vete hazërlëk, nozull zahira. E nozull i zahira më e mirë është devotshmëria. Andaj qëllimi i agjërimit është devotshmëria. Kemi nevojë të kujtojmë vdekjen dhe mundësia me kalu te Allahu pa bo putë mira. Shtrëngohu, kaloj këtë ditë që kanë me adhurim më shumë, me ibadete më shumë, me lutje më shumë, me përulje më shumë, me mërzia dhe garje se për në ikë Ramazani, me vullnet, me e shvizu maksimalisht, me e shtrydhë këtë që në kamit, me lutje i përgjëruar, Allahu dhu gjelar që Allahu të e pranon, me lëtë në sy, nga mërzia që për në ikë, me lëtë në sy nga gale se a thua valë Allah në ka pranu. Kështu besimtari i kalëm të qastet e fundit, të ditve të fundit Ramazanit, o Allah, në e prana adhurime tona, në ndihma dë vazhdojmë në adhurim tëndin, o Allah, kur mës në ndaj nga rruga jote, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.